Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News. Unë jam Dafina Hysa, do të jemi bashkë si çdo ditë tjetër në një transmetim të drejtë për drejtë. Do të ndalemi si fillim e në fakt do të marr pjesë në të madhe të emisionit të ditës së sot me protesta e thirrur nga opozita. Pas pak minutash pritet të nisë mosbindja civile. Lançuar prej kohësh kjo protestë nga ana e drejtuesve të Partisë Demokratike, është bërë me dije se do të ketë bllokim të disa akseve rrugore në kryeqytet, por edhe në qytete të tjera të rëndësishme të vendit. Megjithatë, policia, pavarësisht se ka dhënë leje për zhvillimin e protestës, u ka bërë thirrje organizatorëve të mos shkojnë drejt bllokimit të akseve rrugore, pasi kjo përbën një vepër penale. Megjithatë, është kundërpërgjigjur kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi, sipas tij çdo organizim i ligjshëm për të cilën ndiqet procedura e njoftimit, shoqërohet edhe me bllokime të akseve rrugore dhe sipas Bardhit, i takon policisë të marrë masa e të gjejë segmente të tjera alternative për të mos bllokuar qarkullimin e mjeteve dhe lëvizjen e lirë të qytetarëve. Në fakt, në një njoftim të bërë me dije një ditë më parë, deputetët do të jenë të vendosur të stacionuar në akse të ndryshme rrugore, konkretisht në sheshin Shqiponia do të jetë një pjesë e mirë e grupit parlamentar që është zgjedhur në kryeqytet, ndërkohë deputetët të qarkut të Kuksit, Shkodrës dhe Lezhës pritet të jenë në rreth rrotullimin e Milotit, sikundër edhe në rreth rrotullime të tjera në Bradashesh, në zonën e Elbasanit do të jenë deputet të kësaj zone e po ashtu edhe në Rogozhin si dhe segmente të tjera. Por cilat janë masat që ka marrë policia për mbarvajtjen e kësaj proteste? Në fakt, para pak minutash dukeshin efektiv të shumë policie, mjete të tilla, por edhe zjarfikse apo mjete ambulance nga ana tjetër. Shkojmë në këto momente në një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Alketa Shaba. Në fakt, pjesa më e madhe e redaksisë është tashmë në terren. Përshëndetje Alketa, Bekim, Gerjola. Shëndetje. Do të flasim si fillim me Alketën, pra pjesa më e madhe e redaksisë, në fakt edhe gazetarët e rrethëve, korrespondentët janë për të ndjekur dhe ne do ta përcjellim hap pas hapi protestën e thirrur nga Partia Demokratike. Alketa, nuk di ku je pozicionuar aktualisht, por çfarë mund na thuash në lidhje me masat e policisë? Sa efektiv janë të angazhuar në terren për mbarvajtjen e kësaj proteste? Atëherë, të përshëndes, Dafina, ne jemi pozicionuar pikërisht në nënkalimin e kthesës së Kamzës, këtu ku në fakt është bllokuar i gjithë qarkullimi i automjeteve nga ana e policisë armate, të cilat janë marrë nga komisariati numër 6, por edhe nga policia e shtetit. Janë një sër efektivësh të policisë, të cilat janë angazhuar ditën e sotme në të gjithë terrenin, pra në të gjithë kryeqytetin, por edhe në qytete të tjera, pasi siç ditëshin proteste të cila ndryshe nga ajo që ishte radhën e kaluar. Kjo proteste ditës së sotme është shtrirë në disa qytete pas shfinancimit me mendimin e operatorit. Shikojmë që janë disa efektiv të policisë, cilat janë në gatishmëri, po themi, për të pritur protestuesve, cilat mund të vinë këtu nga momenti në moment, por duhet të thënë që situata deri më tani të paktën para qytetit qet, janë vetëm disa kalimtarë të cilët janë duke qarkulluar apo duke lëvizur, duke shkuar në drejtim, po themi, në hyrje të kryeqytetit, pasi siç duket apo siç shihet deri më tani të paktën është situatë e qetë, ndonëse ishte parashikuar që protesta të niste deri në orën, pra në orën 17, në fakt shohim që ka një qetësi absolute kur shikojmë që nuk ka qytetarë as të grumbulluar apo as automjete, siç në fakt mund të ishte një skenar protestues ditën e sotme, pasi parashikohej që ata mund të bllokonin edhe akset rrugore të cilat ndaj të cilave kanë kërkuar edhe leje nga ana e policisë, të bllokonin akset rrugore me automjetet e tyre duke paralizuar apo duke bllokuar qarkullimin e automjeteve për të gjithë qytetarët. Siç shihet, është një situatë mjaft e qetë, ndërkohë që në terren patjetër ka zbritur edhe shefi i komisariatit të policisë numër 6, është vetë shefi i policisë rrugore Besmir Çibini, por ka edhe disa punonjës të tjerë policie të cilat po bëjnë mbarvajtjen e të gjithë, po themi, protestës, të cilat pritet të zhvillohet, po themi, në minutat në vijim. Ndoshta mund të kemi një vonesë protestës, pasi shkemi patur apo shkemi parë edhe herën e kaluar protesta e cila u mbajt apo që u grumbullua, po themi, qytetarët fillimisht pranë kryeministrisë, ajo vonoi disa minuta pasi nuk filloi pikërisht në orën 15, në orën 17 mund të nis ndoshta më vonë apo mund të ketë grumbullim qytetarësh më vonë, kjo mbetet për të parë. Ndërsa sa i përket masave të policisë apo protestës e cila është thirrur ditën e sotme nga opozita, bëhet fjalë për një fashë orare rreth 3 orë, koha, po themi, apo orari që ka kërkuar Partia Demokratike leje nga policia e shtetit, konkretisht nga ora 17 ditës së sotme deri në orën 20, ku pritet të zhvillohet pra kjo protest, jo vetëm në kryeqytet, jo vetëm pranë kthesës së Kamzës, por siç thash në disa qytete të tjera. Në fakt, policia e shtetit një reagim zyrtar që ka patur dy ditë më parë ka bërë dhe thirrje të gjithë qytetarëve që ata të mos bllokojnë qarkullimin e automjeteve, pasi kjo përbën një vepër penale që parashikohet nga lejnë 293 kodit procedurës penale dhe mund të ndiqen penalisht për këtë gjë. Ndërkohë që do mbetet për të parë nëse do të jetë një protestë e qetë apo një protestë që do të shoqërohet me incidente, siç kemi parë
shkuar, edhe në protestën e shkuar që po themi shkoi ministri Sali Berisha bëri thirrje për mosbindje civile apo nëse do të jetë një protestë që do të ketë nuanca të qeta. Këmbë vetë për të parë në minutat në vijim. Alketa Amir, faleminderit për këtë informacion të përcjellë. Do të jemi sërish në lidhje të mëpashme, pra siç ndoqëm kolegen Shaba, pikërisht në hyrje të Tiranës, pranë rreth rrotullimit të kthesa e Kamzës, nuk ka grumbullime deri tani, siç në fakt ishte njoftuar që do të niste nga ora 17. Do të shkojmë me një tjetër koleg, Bekim Bici. Bekim, përshëndetje. Bekim, nuk di nëse dëgjohemi, në fakt duat cilë në vëmëndje që në protestën e shkuar të thirur nga Partia Demokratike, grupi parlamentar demokrat doli rreth 35 apo 20 minuta, protesta ishte thirur në orën 18, ndërkohë që nga selia e Partisë Demokratike, deputetët dolën rreth 35 apo 20 minuta me vones. Po shohim ka një grumbullim, nuk di në çfarë aksi është pozicionuar në këto momente kolegu Bekim Bici, pra si që kemi bërë me dije, pjesa më e madhe e redaksisë Top News është tashmë në teren për të transmetuar hap pas hapi gjithë çka ndodhë në protestën e thirrur nga Partia Demokratike. Kanë bërë me dije drejtues të Partisë Demokratike se i kanë ftuar qytetarët në mosbindje civile me blokim të akseve rrugore, ndërkohë në protestën e shkuar pam të hidhen 10 bomba molotov në institucionet kryesore, përfshirë përveç kryeministrin apo disa ministri të rëndësishme, më pas edhe tek Bashkia e Tiranës apo selia e Partisë Socialiste. Po Bekim, nuk di nëse dëgjojmë në këto momente. Bekim, nuk di ku je pozicionuar, po shoh një pjesë të deputetëve demokrat, deputet që përfaqësojnë qarkun pas zotin Mziu, që është i qarku të Dibrës, se deputet të tjerë të qarku të Tiranës, çfarë po ndodh aty? Po, Dafina, në fakt pak minuta më herët është bllokuar, le të themi, qarkullimi në aksin kryesor që lidh veriun e vendit, por edhe atë jugun, pra nëpërmjet autostradës Tiranë-Durrës me kryeqytetin, me daljen e makinave të sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike, zoti Flamur Noka, por edhe përfaqësuesve të tjerë të Partisë Demokratike në mes të rrugës, duke bllokuar kësaj qarkullimin, por nga ana tjetër duket se policia kishte marrë një mas paraprake duke devijuar tërësisht trafikun. Në fakt lidhur me këtë ne kemi pranë nesh edhe deputetin, njëherë sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zotin Flamur Noka, për cilin le të themi do t'i marrim një koment të shkurtër mbi atë çfarë do të ndodhë, mbi atë çfarë pritet të në vijim në Partinë Demokratike me opozitën, me aksionin opozitar, po edhe me mosbindjen civile. Përshëndetje zotin Noka. Përshëndetje. Duket që policia si duket kishte marrë një mas paraprake duke devijuar paraprakisht qarkullimin dhe një farë forme duke ju shërbyer apo jo, le të themi, mosbindjes civile të opozitës. Si e konsideroni këtë dhe si do të vijoj, sa kohë do të qëndroni në rrugë? Ne kemi një kauzë e cila është lirimi i liderëve të burgosur politik dhe qeveri teknike për të dhënë vendit paqe sociale dhe politike. Zgjedhjet lira janë domosdoshmëri, një vend pa zgjedhjet lira kur nuk është i lirë. Këtë kjo është kauza jonë dhe në këtë kauzë ne jemi të vendosur të mos tërhiqemi për asnjë moment. Sot është hapi i dytë i mosbindjes civile, i demonstrimit të saj. Ne zgjodhëm këtë forum sot, do zgjedhim ditë të tjera forma të tjera, do të shtrëngojmë darët regjimit, do të vi dita që do të shtrëngojmë darët në Kryeministri apo dhe në Surrel. Shqipëria nuk mund të rri peng i narkos, nuk mund të rri peng i krimit të organizuar, nuk mund të rri peng i Alibabës me 40 hajdutët, dhe taksat e shqiptarve nuk mund të shkojnë për dhjam qeni, sepse kanë shkuar për 11 vitesh për dhjam qeni. Janë 51 miliard euro bugjetet, të cilat askush përveç hajdutëve të rinjës nuk di se ku janë. Ndaj, Shqipëria ka nevojë për zgjidhje politike. Zgjidhja politike duhet të ofrohet shqiptarve sa më shpejt, për këtë arsye ne nuk ndalemi në betejën tonë. Që policia duhet bëjë detyrën që nga kon ligji dhe jo të jetë në shërbim të narkos dhe në shërbim të krimit, siç edhe të dejmë tani ka demonstruar. I bëjmë thirrje të mos provokoj protestuosit, të mos provokoj qytetarët. Detyra e tyre është të mos i shërbejnë hajdutve,
pavarësisht se deri tani janë nën kthetrat e hajdutëve. Detyra e tyre është të shërbejnë qytetarëve. Çfarë do të bëni? Do të vijoni të qëndroni pikërisht në këtë aks apo do lëvizni ndoshta edhe më poshtë në pjesën ku tashmë është devijuar trafiku apo për të përballur një farforme edhe me qytetarët për të shprehur dhe për të ftuar ata në zemrim apo në aksionin e mosbindjes civile? Ne shfrytëzojmë këtë hapat të mosbindjes civile për të ftuar çdo qytetar. Zgjidhja e vetme për Shqipërinë është largimi i kësaj klike. Kjo klik po e shkakton dhimbje dhe vuajtje shqiptarëve. 1.100.000 shqiptarë, sipas të dhënave të fundit të Eurostat, janë përzën nga Shqipëria nga vitit 2014 deri më tani. Pra, një klik e cila shpopullon vendin, një klik e cila vjedh popullin, një klik e cila rënon Shqipërinë, e cila ka mbajtur peng integrimin e Shqipërisë për 11 vite, nuk meriton të vazhdoj më dhe të pranohet nga shqiptarët. Ftojmë çdo shqiptar të bashkangjitesë mosbindjes civile. Rruga e vetme është për të shpëtuar Shqipërinë. Sa kohë të qëndroni në këtë aks për aq kohë sa policia le të themi duket se ka marrë disa masa shtesë duke le të themi grumbulluar pranë vetes jo vetëm forcat e ndërhyrjes së shpejt, por edhe forcat e tjera, po ashtu edhe forcat që do të bëjnë të mundur ndoshta shpërndarje nëpërmjet ujit apo edhe gazit lociellës. Si do të jetë plani juaj? Do të vijoni të përballni me policinë? Policia i këshilloj që të përballet me krimin e organizuar që e drejton atë, të përballet me narkosin, të përballet me korrupsionin dhe me hajdutët që po e vjedhin Shqipërinë dhe e kanë kthyer në plaçk tregu, dhe jo të përballet me qytetarët. Masa ndaj qytetarëve nuk mund të marrë. Ndryshe pastaj ajo do të marrë edhe policia përgjigjen që meriton nga qytetarët. Nga ana tjetër, në fakt, i gjithë grumbullimi, le të themi, apo ky aksion, pra pika e dytë apo hapi i dytë aksion të mosbindjes civile, është ndërmarr pikërisht në vendin kur pak ditë më herët u arrestua nga policia e shtetit me urdhër të GJKK-s, presidenti i Partisë Lirisë, zoti Ilir Meta, ish presidenti i vendit. A ka të bëjë me një mesazh edhe grumbullimi pikërisht në këtë pikë takimi, le të themi, apo në këtë aks? Rëmbimi i presidentit të Partisë Lirisë, zotit Meta, është një akt terrorist i mirëfillt i organizuar nga bandat e pushtetit për me qëllim likuidimin e forcës së dytë të opozitës në Shqipëri, pasi dështuan për të likuiduar forcën kryesore Partinë Demokratike dhe për të ngjallur panik dhe terror. Ai akt ishte një akt hakmarrje e verbër që tregon se sa bizantin është kryeministri i vendit dhe çfarë mentaliteti ka ai në raport me kundërshtarët dhe si e konsideron kundërshtarin politik. Ai akt është fytyra më e shëmtuar e një regjimi. Dhe sigurisht ai është dënuar dhe do dënohet si akt nga çdo qytetar i botës së lirë. Ne ishim në Strasburg, janë të shokuar me pamjet që kanë parë. Të shokuar, ashtu në atë formë edhe një terrorist nuk kemi parë të arrestohet. Të arrestosh një ish president, ke fyer kushtetutën dhe republikën. Të arrestosh një ish kryeministër, ke fyer vendin tënd. Të arrestosh ashtu, të rëmbesh ashtu ish kryetarin e parlamentit, e ke shkelur republikën parlamentare. Ky është pra qasja që ka me institucionet narkoregjimi. Ata njohin vetëm drogën, vetëm korrupsionin, krimin organizuar dhe mafien. Asgjë tjetër. Ndaj jemi ne këtu që në vazhdim e mosbindjes civile të reagojmë për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Kjo protestë nuk bëhet as për Sali Berishën, as për Ilir Metën, as për Ervin Saljanin, as për askënd tjetër. Kjo bëhet për demokracinë, për pluralizmin, për një kauzë më të madhe që është për të shpëtuar Shqipërinë. Faleminderit. Po, Dafina. Po, Bekim, në fakt e ndoj që me dhe intervistën që kishe me sekretarin e përgjithshëm Noka, me gjitha të, si pas informacioneve që ke, si janë pozicionuar deputetët e Partisë Demokratike për organizimin e kësaj proteste?
Janë, në fakt, si që thate dhe ju në hyrje të, le themi, të emisionit Breaking, janë të vendosur në disa rrethrotullime apo pika kyçe në akset kryesore të vendit, ku pjesa kryesore apo drejtuesit e lartë të Partisë Demokratike janë të vendosur në Tiranë, përfshirë këtu zotin Flamur Noka, të cilin e kishim pak më herët në intervistë, zotin Isuf Çela, zonjën Emilia Koliqi, Ramadan Lika, Greta Bardeli, Ludovika Sajnaj, Lindita Ndjes, Albana Vokshim, Gjelal Mziu, Petrit Doda, Aslan Dogjani, Helidon Bushati, Kreshnik Çollaku, Dhurata Çupi dhe Ala Atët. Pak më herët krahas zotit Noka ishin dhe përfaqësues të Partisë së Lirisë, të cilët janë të vendosur pikërisht në zonën që lidh Tiranën me veriun e vendit, me Durrësin, por edhe me jugun e vendit, pasi vlen të theksohet që aksi Tiranë-Durrës përdoret për të kaluar më pas edhe në Fier, Vlorë apo në akset e tjera të Republikës së Shqipërisë. Pikërisht këtu janë vendosur drejtuesit kryesor të Partisë Demokratike, ku janë të ndarë edhe këtu në dy anë. Në anën ku ne ndodhemi, ndodhe pikërisht zoti Noka me zotin Gjelal Mziu, Petrit Doda, apo dhe Kreshnik Çollaku, ndërkohë në anën tjetër të rrugës ndodhet zonja Dhurata Çupi, Albana Vokshi dhe përfaqësues të tjerë të Partisë Demokratike, të cilët në kryet e herës kanë nxjerr automjetet e tyre për të bllokuar rrugën, pra për të mos patur një qëndrim nga ana e policisë apo një vendim për të shoqëruar apo dha arrestuar qytetar, por të qenë në ballë të protestës vetë drejtuesit e lartë të Partisë Demokratike, vetë deputetët. Kjo është panorama aktuale në zonën ku ne ndodhemi, ndërkohë vlen të theksohet që Bekim, rreth rrotullimit i Milotit, edhe për shkak të errësirës, ndoshta nuk e shuajmë shumë qartë nga pamjet. Pra deputetët kanë zgjedhur këtë mënyrë, të nxjerrin mjetet e tyre, të bllokojnë rrugën për të mbrojtur në një farë mënyrë qytetarët që i bashkohen protestës. Po si duket pjesëmarrja aty? Mund të themi që në këtë pikë ku ne ndodhemi janë përfaqësues apo qytetarë mbështetës të ndryshëm të njësive të ndryshme të Tiranës, ka praninë në këto le të themi dy akse kryesore, edhe të përfaqësuesve apo të le të themi përkrasëve të zotit Berisha, që janë nga degët e ndryshme të kryeqytetit, nga dega e Kasharit, nga dega 16, nga dega 1, dega 8, por thjesht janë të pozicionuar në vende të ndryshme. Nuk mund të flasim me numra eksaktësisht, por nëse i referohemi protestave të mëhershme, pra atyre protestave kombëtare, patjetër që numri është më i vogël, më i ulët, por që si duket ka mjaftuar të paktën për të bllokuar qarkullimin e automjeteve në si hapi i dytë i mosbindjes civile ndërmarrë nga opozita. Këto janë pamjet në fakt që i ofron dhe operatori Elion Deliu, ku mund të shquhen edhe pjesëmarrja e këtyre protestuesve në këtë hap të dytë aksionit të mosbindjes civile, por vlen të theksohet që siç e thash, janë të shpërndarë tashmë edhe në pika të tjera të vendit, pra këtu janë kryesisht degët e Partisë Demokratike të kryeqytetit, të cilët kanë marrë hapin e parë duke bllokuar këtë aks, ndërkohë degët e tjera të vendit, pra të Kuksit apo të qarqeve të ndryshme nga veriu në jug, janë të vendosur në pika të ndryshme si në rreth rrotullimin e Milotit, në rreth rrotullimin e Shkozetit, ku janë përfaqësuesi Edi Paloka, Ferdinand Xhaferaj, për degët e ndryshme të qarkut të Durrësit, në rreth rrotullimin e Bradasheshit, ku janë degët e qarkut Elbasan dhe Korç, të përfaqësuar nga deputetët Lefter Gështenja, Qani Xhafa, Edmond Spaho, Sorina Koti apo Tomor Alizoti, të cilët po ashtu kanë vendosur le të themi praninë e tyre për të bllokuar qarkullimin dhe për të nisur atë që konsiderohet hapi i dytë i mosbindjes civile. Ndërkohë në rreth rrotullimin e Rogozhinës është vendosur përfaqësues të degës së Kavajës, Rogozhinës, Lushnjës dhe Divjakës, me përfaqësues deputetët Bedion Albati, Dashnor Sula, Ilda Dhori. Ndërkohë në rreth rrotullimin e Levanit, që është një nga rreth rrotullimet kryesore për sa i përket jugut të vendit, janë vendosur degët e qarqeve Fier, Vlorë, Berat dhe Gjirokastër, me përfaqësues 4 deputet, përkatësisht deputetin Luan Baçi, Bujar Leskaj, Tritan Shehu, Kasem Mahmutaj. Ndërkohë vlen të theksohet që deputet të tjerë si zoti Gazmen Bardhi, Agron Gjekmarka, Joerd Bylykbash, Jorida Tabaku, Ina Zhupa, Zheni
Gjergji dhe Sajmir Koreshi do t'i bashkohen këtij kësaj proteste, le të themi pas takimeve që ato do të kenë me përfaqësues të ndryshëm të Bashkimit Evropian në kuadër të stabilizim asociimit, pra të MSA dhe mbërritjes së tyre, pra takimeve që po bëhen në kuvendin e Shqipërisë, në kryesisht në kuvendin e Shqipërisë dhe Europës. Po, Bekim, është një grup prej 10 eurodeputetësh mes kjo është të cilëve dhe Beleri. Bekim, faleminderit për gjithë informacion të përcjell, do të jemi sërish në lidhje, ndoshta mund të na shkëpusësh deputetin Kreshnik Çollaku, i cili vetëm para pak kohësh bëri edhe ndarjen nga Partia Demokratike e Lulzim Bashës e deputetëve demokratëve euroatlantik. Do të shkojmë në këtë moment në një lidhje me kolegen Gerjola Hate, është pozicionuar pranë Partisë Demokratike, pranë Selis. Gerjola, përshëndetje. Të përshëndes, Dafina, aktualisht në fakt nuk ka lëvizje në selin e Partisë Demokratike, pasi të gjithë antarët dhe mbështetësit e kësaj force politike janë të pozicionuar në akset rrugore të cilët kishin paralajmëruar se do të bllokoheshin ditën e sotme, dhe pas mbledhjeve që kanë pasur në selin e Partisë Demokratike, tashmë të gjithë janë pozicionuar në akset rrugore përkatëse për të vijuar me protestën kombëtare të thirrur për sot. Ndërkohë, Gerjola, do të ketë rregullonte audion. Zoti Berisha është në arrest, është pyetje që nga dhjetori i vitit që lam pas, është programuar që sot protestuesit të bëjnë atë kalimin e përnatshëm tek rruga që i quajnë rruga e shpresës, edhe të ketë një fjalim të Zotit Berisha, ke dijeni? Deri më tani nuk është paralajmëruar diçka e tillë. Në fakt, në protestën e kaluar kombëtare është ndjekur një itinerar i tillë, i cili nuk përfundoi me një takim pikërisht poshtë shtëpisë të Zotit Berisha. Megjithatë, do të shohim se si do të shkojë ditën e sotme. Duhet të thënë se demokratët kanë paralajmëruar se nuk do të ketë stabilitet pa demokraci, dhe në këtë mënyrë janë shprehur se përmes mosbindjes civile synojnë që të vendosin në vend disa parime të rëndësishme të zgjedhjeve të cilat ju mungojnë, pra të adresohen të gjitha rekomandimet e USB-u dirit në kohë zgjedhore, e gjithashtu të vendoset një qeveri teknike përpara zgjedhjeve parlamentare të vitit 2025. Ndër të tjera protestojnë dhe për arrestimin e ish kryeministit Sali Berisha, ish presidentit Ilir Meta, e po ashtu dhe dënimi me një vit burg të deputetit demokrat Ervin Saljanje. Mirë, Gerjola, do t'jemi sërish në lidhje, si që bëra me dije, gazetarët e departamentit e informacionit janë të shpërndarë në të gjitha akset kryesore në kryeqytet, por edhe në rrethet të tjera për të ndjekur e për të transmetuar hap pas hapi protestën e thirrur nga Partia Demokratike në formën e mosbindjes civile me bllokimin e rrugëve, dhe siç kolegët na bën me dije, kanë qenë deputetët të cilët me mjetet e tyre personale kanë zgjedhur të bllokojnë akset rrugore për të shpëtuar nga përgjegjësia penale dhe protestuesit të cilët i bashkohen kësaj proteste. Policia ka bërë me dije, u ka kërkuar organizatorëve të mos shkojnë në bllokim të rrugëve sepse kjo është vepër penale, por në fakt bardhi është kundërpërgjigjur, duke theksuar se në rastet kur protesta është me leje e ditur e orientuar, i takon policisë së shtetit të marrë masa në akset të tjera alternative për të mos penguar qarkullimin e qytetarve dhe mjeteve. Do të shkojmë sërish në lidhje me kolegen Alketa Shaba. Alketa, përshëndetje sërish. Alketa Shaba. Nuk di nëse dëgjohem apo jo me Alketën. Po, Dafina, të dëgjoj. Po, ku je pozicionuar dhe çfarë po ndodh aty? Atëherë, Dafina, siç e tham edhe më parë, siç duket protesta e thirrur ditën e sotme nga Partia Demokratike është një protestë e qetë, pra protestuesit thjesht kanë bllokuar rrugën dhe po të shohim, janë disa automjete të cilat na ndihmon ndoshta operatori me planet, janë disa automjete pikërisht të vendosur në dalje, po themi, të aksit rrugor që të çon nga kryeqyteti drejt të Durrësit, janë rreth 6-7 automjete të cilat kanë bllokuar pikërisht rrugën nga ana e qytetarëve për të bërë të mundur atë që edhe ishte parashikuar apo edhe që ishte paralajmëruar më parë, bllokim
ndikimin e qarkullimit për të gjithë qytetarët, pra duke krijuar po themi një lloj mosbindje civile nga ana e qytetarëve. Siç duket, Dafina, për disa minutash janë dhjetra qytetarët që janë mbledhur pikërisht pra apo ju përgjigjen më njëherë thirrjes së Partisë Demokratike për të mbledhur në këtë protestë ku ka disa prania, është prania e disa deputetëve të Partisë Demokratike, po ashtu të cilët janë grumbulluar apo janë shpërndar po themi pikërisht në këtë hapësirë, siç edhe shihet nga planet, janë pikërisht disa qytetarë të cilët thjesht po qëndrojnë po themi në heshtje. Qytetarë është një protestë e cila si ajo e herës së kaluar nuk ka fjalime, ndërkohë që është një protestë e cila është vendosur pikërisht në vendin ku edhe u bë arrestimi i ish presidentit, ish kryeministrit zotit Ilir Meta pikërisht të hënën e kaluar. Pra me urdhër të prokurisë së posaçme antikorrupsion ka qenë kjo një nga vendet që Partia Demokratike ka menduar po themi të organizojë protestën ditën e sot me sa i përket kryeqytetit, pasi nuk ka bllokime në aksat të tjera rrugore të Tiranës, por vetëm në këtë vend që shërben edhe si nye po themi për të lidhur hyrjen, ndaljen po themi nga kryeqyteti drejt qyteteve të tjera, por përveç kësaj është bllokuar, siç e tham, edhe rrethi apo nën kalimi i kthesës së Kamzës, që po ashtu është një tjetër rrugë e cila lidh po themi qarkullimin e automjeteve. Edhe kjo rrugë, në këtë rrugë janë pozicionuar dhjetra policë apo 10 dhjetra punës policie të cilat po ashtu po monitorojnë situatën në rast do të ketë incidente, por siç duket nuk po ka incidente po themi nga ana e qytetarëve. Është një protestë e qetë, Dafina. Alketa, janë marrë masa si nga policia për të orientuar dhe për të devijuar trafiku në akset të tjera, sepse në qytete si Elbasani bëhet vedije se kanë nisur edhe përplasjet e para mes të qytetarëve që duan të kalojnë edhe protestuesve që kanë bllokuar rrugët. Po, patjetër, Dafina, që janë marrë masa nga ana e policisë së shtetit për të devijuar trafikun, pasi ka qenë një protestë e cila i kishte lajmëruar më parë nga Partia Demokratike, dhe normalisht policia e shtetit mori të gjitha masat për të bërë të mundur devijimin e qarkullimit në mënyrë që të mos bllokohet edhe liria e qytetarëve për të lëvizur. Janë marrë një sër masash për bllokime, por pikërisht për devijimin e trafikut, ku siç thash është një nga rrugët kryesore që është bllokuar pikërisht nga protestuesit, dhe një nga rrugët ku janë pozicionuar apo grumbulluar pikërisht protestuesit, që duhet të thënë pjesëmarrja është më e lehtë apo më e vakët se ajo që pam rreth 20 ditë më parë, konkretisht në datë 7 tetor mos gaboj, kur edhe u mbajt pikërisht pas arrestimit apo pas dënimit të deputetit të Demokratëve Ervin Saljani. Pjesëmarrja është më e vakët kjo edhe për shkak se protesta ditën e sotme shpërndahet në disa qytete, përveç Tiranës shpërndahet në disa qytete, por mbase mund të kemi një grumbullim apo një ardhje masive ndoshta të qytetarëve më vonë, pasi kanë kaluar vetëm disa minuta nga mbledhja e qytetarëve pikërisht në këtë vend që është thirrur nga Partia Demokratike pra përpara disa ditësh. Është kjo pra po themi situata që paraqitet pikërisht në vendin ku kemi pozicionuar, në vendin ku edhe u bë arrestimi i ish presidentit Ilir Meta, një protestë e cila u thirr pikërisht pas arrestimit të zotit Ilir Meta, i cili siç dihet po mbahet në qendrën e paraburgimit me urdhër të prokurorisë së posaçme antikorrupsion. Gjithsesi mbetet për të parë në minutat në vijim nëse do të jetë një lloj situata, pra nëse do të jetë në këtë val apo nëse do të ketë një lloj tensionimi të qytetarëve apo nëse do të ketë një skenar tjetër është do ndihet nga protestuesit që mund të krijojnë ndoshta incidenta apo përplasje me qytetarëve dhe punonjësit të policisë që janë grumbulluar në disa vende për të bërë të mundur pikërisht pra monitorimin apo mbarvajtjen e gjithë situatës sa i përket fashës orare, pra prej 3 orësh nga ora 17 siç e tham deri në orën 20 të mbrëmjes. Po, ky është orari për cilin është marrë leje, të shohim nëse do ta shfrytëzojnë në këtë 3 orësh apo do të shtyjnë edhe më tej protestën organizatorët, drejtues dhe deputetë të Partisë Demokratike. Alketa, faleminderit për informacionin e përcjell. Pra në kryeqytet, të paktën në hyrje, duket se policia ka marrë masat për të devijuar trafikun, teksa nga rrethet të tjera të vendit raportohen se kanë nisur përplasje dhe incidentet e para mes qytetarëve që duan të shkojnë në destinacionet e tyre dhe protestuesve që kanë bllokuar akset rrugore. Në Rrogozhin bëhet me dije se ka pasur një përplasje mes qytetarëve dhe protestuesve, madje qytetari ka bërë me dije se është i nisur edhe për raste spitali apo për raste vdekje, megjithatë do të shohim nëse do të ketë deviacione apo ndërhyrje të policisë për gjetur segmente të tjera që të mos bllokojnë edhe lëvizjen e qytetarëve. Shkojmë në këto momente në një lidhje të drejtë për drejtë, siç u bëra me dije, gazetarët e Top Channel edhe Top News janë shpërndarë në të gjithë vendin. Bruna Kërçyku në Elbasan. Bruna, përshëndetje.
Ju përshëndes ashtu si në disa akse të vendit edhe në Elbasan për 30 minuta tashmë është bllokuar aksi rrugor Elbasan-Tiranë, të dyja kahet e lëvizjes së tij nga protestuesit e opozitës. Ka pasur fillimisht disa debate mes qytetarëve të bllokuar dhe protestuesve, megjithatë në këtë moment situata duket e qetë, përfaqësuesit e opozitës, organizatorët e protestës, ndërkohë kanë bërë thirrje që protesta do të fillojë ashtu siç ishte parashikuar deri në orën 20. Ju bëjmë dije se në vendin ku ndodhem, në fshatin Bradashesh të Elbasanit, janë dy rreth rrotullime të Bradasheshit, si cilësohen njëri prej cilëve mbyll aksin rrugor në drejtim të Durrësit dhe të Tiranës. Ky aks rrugor është lënë i lirë pasi janë disa akse devijuese ku policia mund të devijojë trafikun në drejtime të tjera, ndërkohë që protestuesit kanë lëvizur në rreth rrotullimin tjetër të Bradasheshit, i cili bllokon vetëm qarkullimin në drejtim të kryeqytetit. Këtu nuk ka asnjë aks tjetër ku mund të devijohet trafiku për të lëvizur në drejtim të Tiranës apo anës Jeltas në drejtim të Elbasanit. Përfaqësuesit e policisë edhe këtu u kanë bërë thirrje protestuesve të lejojnë lëvizjen e qytetarëve pasi bllokimi i rrugës përbën vepër penale. Disa herë ka bërë thirrje policia, është përballur më pas me thirrjet e agravuara të protestuesve. Megjithatë, duket se vetëm për momentin situata është e qetë. Drejtuesit e mjeteve janë larguar në një distancë sigurie që të mos kem përplasje direkte me protestuesit. Prej disa minutash, rreth 30 minuta, ndodhemi këtu, ndërkohë që siç parashikohet, por edhe paralajmëruan organizatorët, protesta do të vijojë deri në orën 20. Janë të pranishëm përfaqësues të Partisë Demokratike të qarqeve Elbasan edhe Korçë, pra janë të dyja qarqe të bashkuara për të bllokuar rreth rrotullimin e Bradasheshit në Elbasan, që siç u thash paralizon lëvizjen drejt kryeqytetit, por bën të mundur lëvizjen me anën tjetër të Shqipërisë në drejtim të Durrësit, e megjithatë në Rrogozhin një tjetër protest mban të bllokuar këtë aks rrugor, çka do të thotë që pothuajse gjithë Shqipëria është e bllokuar në këto momente dhe mira drejtues mjetësh ndodhen në rrugë. Përfaqësuesit e opozitës kanë deklaruar se në asnjë rast nuk do të jenë ata që do të provokojnë forcat e policisë apo drejtuesit e mjeteve për të shkaktuar konflikte, por janë të gatshëm të përballen nëse do të ketë provokime nga këta të fundit. I kanë bërë thirrje drejtuesve të mjeteve t'i bashkohen protestës, pasi sot më shumë se kur Shqipëria sipas tyre ka nevojë të protestojë. Ndërkohë edhe një herë përfaqësuesit e opozitës i kanë bërë thirrje policisë të mos ndërhyjë dhe të mos ndalojë sipas tyre protestën e lishme e paralajmëruar disa herë për të mos paralajmëruar disa herë për të mos bllokuar qytetarët, e megjithatë padyshim që në të gjithë Shqipërinë ka mira qytetar në këto momente të bllokuar në rrugë. Është Bruna, kjo në fakt, pamja. A ka pasur një komunikim, një deklaratë nga ana e drejtuesve të degës e Partisë Demokratike apo deputet të qarkut të Elbasanit dhe Korçës që janë pozicionuar në këtë rrethrotullim? Pikërisht, ka qenë drejtuesi politik i qarkut të Korçës ai që ka pasur një deklaratë publike për mediat, që siç u thash ka deklaruar se shqiptarët sot më shumë se kur duhet të protestojnë. Shqiptarët sot në shumicë janë jashtë vendit për të punuar dhe jetuar, pasi është e pamundur sipas tij të jetohet në Shqipëri, dhe ka ftuar policinë që ashtu siç kërkon të ndërpres protestat e opozitës, mund të ndërpres të gjitha tubimet e kryeministrit apo të kryetarëve të bashkive që me apo pa paralajmërim bllokojnë qytetet të tëra pa u shqetësuar nëse pengojnë apo jo lëvizjet e qytetarëve. Pamjet i sjell operatorja Bruna, kjo është një deklaratë që paralajmëroi nisjen e protestës apo gjatë ditës, po në këtë moment ka diskutime, po flet dikush apo edhe aty është vendosur të jetë në formë thjesht bllokim të rrugëve? Në këtë moment pa deklarata. Në këtë moment nuk po flet askush, zoti Ivi Kaso, siç u thash, foli vetëm 4 minuta më përpara, ato që unë citova pak a shumë deklaratën e tij këtu para protestuesve dhe para përfaqësuesve të medias. Pra nuk është një deklaratë më hershme, por është e këtyre momenteve ku zoti Kaso ndodhet i pranishëm në aksin në rrugore Elbasan-Tiranë. Ndërkohë, mund të flasim disi për pjesëmarrjen, sigurisht ne po i ndjekim në këtë momente, kamera e ka fokusuar grupin
grupin e protestuesve, përfshirë edhe drejtuesit apo deputetët e zonës, apo është e vështirë të bëhet identifikimi? Pra si rezulton pjesëmarrja? Atëherë, përveç arsyerës që e pengon identifikimin, është edhe pozicioni i tillë që e bën të pamundur që të kemi një pamje të qartë për një numër pak a shumë të pjesëmarrjes. Megjithatë, edhe njëherë ju bëjnë me dije se janë Korçës dyqar që relativisht të mëdha, çka do të thotë që pjesëmarrja do shta mund të ishte shumë e madhe, do na duhet një pikë më lartë që të kemi mundësi të shohim pjesëmarrjen e qytetarëve në këtë protestë. Është e pamundur nga këtu ku ndodhemi të identifikojmë se sa është pak a shumë numri i pjesëmarrësve në këtë protest. Bruna, faleminderit për gjithë informacionin e përcjell. Ishim në lidhje me Bruna Kërçykun, pikërisht në rreth rrotullimin e Bradasheshit. Aty janë pozicionuar përveç protestuesve në drejtim të organizimit jo vetëm dega e Partisë Demokratike në Elbasan, por edhe deputet të qarku të Korçës janë pozicionuar në këtë rrotullim. Si që përcollëm në fakt që në nisje informacionet që kanë ardhur nga selia e Partisë Demokratike, deputetët varësisht nga qarqet edhe janë pozicionuar në akset kryesore rrugore që lidhin qytetet të ndryshme të vendit me kryeqytetin. Po ashtu në rreth rrotullimin e Milotit, mëtej në Lezh, në Bradashesh, në Fier dhe Vlorë, do të kemi, si që bëra me dije, lidhje të drejtë për drejta me kolegët gjatë gjithë ditës, gjatë gjithë pas ditës për të transmituar çdo moment të kësaj proteste. Do të shkojmë sërish në një lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Bekim Bici, duket se është me sekretarin organizativ të Partisë Lirisë, Tedi Blushi, është një subjekt politik që i është bashkuar kësaj proteste, si edhe disa partitë të tjera opozitare. Bekim, po, linja për ty. Të përshëndes, dhe këmë shumë, si që thate dhe ju, jam me zotin të edhe këmë shumë, dhe shumë në kërëncës të partisë në kërëncësë, në cili ka zhjëdhë në partë, si bashkë në kërëncës të tërë, ose e hapi të dyta aksionit e mosbindjes civile. Përshëndet e zotin Blushi. Përshëndet e falendet juve për mundësin që më jepni për të komunikuar me teleshikosit të e. Si e shikoni dhe cila do t'jenë hapat e më passhëm të kësaj mosbindje civile që tashmë Partia e Lirisë i është bashkuar edhe veprimeve të tjera të Partisë Demokratike, hapave të tjerë me bllokimin e rrugëve. Vlen të theksohet që edhe në protestën kombëtare Partia e Lirisë po ashtu ishte pjesë e protestës, tashmë edhe me hapin e dytë të mosbindjes civile. Cila do t'jenë hapat dhe cili do t'jetë vendimi që ka marrë Partia e Lirisë, si do të vijojë? Partia e Lirisë ka qenë gjithmonë në ballë të çdo proteste të thirrur nga opozita e bashkuar. Dhe sot ne i ndodhemi në një vënd krimi, sepse pikërisht në këtë vënd të urëmbyë një javë e një dit më parë në mënyrë terroriste, kriminale dhe palishme, presidenti i Partisë së Lirisë, zoti Ilir Meta, dhe sigurisht që ne do të jemi në çdo protest, si kundër e kemi deklaruar edhe më herët, qëndrimin tonë politikë, si forcë politike, për të çmontuar këtë regjim kriminal, terrorist, të korruptuar në mënyrë të përbindshme në çdo qelizë të tij, sepse ky është në fakt dhe vullneti i të gjithë shqiptarëve të ndershëm dhe patriotë, që në të katër anët e vendit sot janë ngritur në një revolt qytetare, paqësore, që tregon dhe një herë që shqiptarët nuk pajtohen me keqeverisjen e Edi Ramës, që shqiptarët me zipresin të japin goditjen finale këtij narkoregjimi i cili qëndron në këmbë për fat keq edhe për shkak të narkodrejtësisë që sot është kthyer në një vrasës me pagesë për llogaritë agendave personale, politike dhe elektorale të Edi Ramës, për të azgjesuar opozitarizmin e vërtet, për të azgjesuar pluralizmin politik dhe demokracinë në vend. Protesta e sotme, shumë masive, dhe këtë besoj e konstatojnë të gjithë, tregon dhe një herë që shqiptarët janë në këmbë. Për balë këti regjimi, kjo protest është një tjetër etapë e përshkallëzimit të aksionit opozitar, që për hirë të së vërtetës duhet i ishte përshkallëzuar prej kosh, me gjitha të tashmë është fakt që shqiptarët janë në këmbë, që opozita do t'i pri
betejës së tyre. Kjo nuk është një betejë thjesht e opozitës, kjo është një betejë e çdo shqiptari të ndershëm dhe patriot që nuk pajtohet jo vetëm me inkriminimin e tmerrshëm, jo vetëm me korrupsionin e përbindshëm të kësaj qeverie, por as me instalimin përfundimtar të një mafiokracie, siç me të drejtë e kanë cilësuar edhe mediat më prestigjioze botërore, e cila sot pasi kapi qeverinë, kuvendin, të gjitha institucionet e pavarura, tani më ka kapur përfyti edhe drejtësinë. Dhe në këtë vend ku parimi i shtetit ligjor është asgjësuar, kur kushtetuta dhunohet me të dyja këmbët, kur ligjet shkelen në mënyrë flagrante nga vetë kryeministri i vendit, që për fat të keq nuk është gjë tjetër vetë se një krye bandit dhe një krye ajdut në krye të një narko qeverie, atëre qytetarët do të marrin, siç po tregojnë dhe sot, janë më të vendosur se kur për të marrë në dorë fatet e tyre dhe fatet e Shqipërisë që ky regjim kriminal në bashkëpunim me mafjen ndërkombëtare në 11 vite në pushtet nuk ka bërë gjë tjetër vetë se e ka shpopulluar nga të paktën 1 milion shqiptar, e ka renditur në vendin e parë në kontinent për korrupsion, në vendin e dytë në botë për rushfet, në vendin e parë në rajon dhe në kontinent për nivelin mizerabël të pagave dhe të pensioneve, e ka renditur në vendin e parë në rajon dhe në kontinent për koston e lartë i jetesës, ku ndërkohë Shqipëria, sipas gjitha raporteve prestigjioze, financiare, ndërkombëtare, është vendi më i varfër në rajon dhe vendin ku tashmë i vetmi rregull apo ligj që funksionon është ligji i mafias dhe jo ligjet e një shteti demokratik. Dhe në këto kushte, e vetmja zgjidhje për qytetarët ngelet revolta, zemërimi dhe ndëshkimi pa mëshirë, dhëm për dhëm, i këti, i kësaj klike, mafioze dhe kriminale që ka instaluar në këto vite Edi Rama, e theksoj edhe falë mbështetjes së një sistemi drejtësie totalisht në pushtetin e ti, totalisht në shërbim të mafjes në pushtet. Tani, ne dim që mosbindjet civile në thelb kanë kaosin që krijojnë për të, le them, vetëdijsuar edhe qytetarët. Por ajo çfarë mund të shohim ditën e sotme është që policia si duket kishte marrë masa paraprake duke devijuar trafikun dhe duke mos lejuar një lloj kaosi të paktën për sa i përket këtij aksi rrugor. Si e shikoni këtë hap të policisë dhe cili do të jetë veprimi apo vendimi i arshëm, hapi i radhës i opozitës në drejtim të kësaj mosbindje civile, pra në përshkallëzimin e saj? Opozita qartë gjatë ditës së djeshme, por edhe sot, edhe unë personalisht, si përfaqësues i Partisë së Lirisë, i kanë bërë thirrje të qartë ministrit të brendshëm të përfshirë direkt dhe personalisht, sipas dëshmive të publikuara edhe në median tuaj edhe në të gjithë mediat e tjera, në rrëmbimin terrorist dhe kriminal totalisht të dënuar nga të gjithë shqiptarët të presidentit të Partisë së Lirisë zotin Ilir Meta, kanë paralajmëruar drejtuesin apo të gjithë drejtuesit e narkopolicisë t'i qëndrojnë larkë provokimeve, t'i qëndrojnë larkë protestës, të mos provokojnë qytetarët, të mos provokojnë opozitën, se tani më është fakt që vetëm narkopolicia dhe gjithë strukturat kriminale të këtij shteti mafios kanë qenë nxitësit e konflikteve, ka qenë nxitësit e dhunës në protestat e opozitës dhe uroj që mesazhin ton të thënë shumë qartë, troç dhe shqip, ta kenë marrë seriozisht. Policia duhet t'i qëndrojë larg çdo provokimi, përndryshe e theksoj dhe përsëris përgjigjja e shqiptarëve dhe opozitës do të jetë pa mëshirë. Faleminderit zoti. Faleminderit ju. Mirë, Bekim, po, e ndoqëm edhe sekretarin organizativ të Partisë së Lirisë, Blushi, dhe arsyet pse janë bashkuar kësaj proteste të thirrur nga demokratët. Do të jemi pas pak në lidhje, ndoshta për të na komunikuar e për të na përcjellë edhe reagimet të deputetëve të tjerë. Më lejo në këtë moment duhet shkoj në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren e Top Channel, Kristi Gongo. Kristi, përshëndetje. Jo, pra jo.
Kristi? Presë në konfirmim nga regjia, nëse e kam Kristi në lidhje. Ndërko, ka një tensionim të situatës, konkretisht në rrethrotullimin e Shkozetit, mësohet se po digjen nga protestuesit edhe goma në rrugë, përveç blokimit të rrugës, aty janë edhe deputet të qarku të Durrësit, mes të cilve Edi Paloka dhe Ferdinand Gjaferaj, po ashtu një situatë tensionuar mësohet se është edhe në rrethrotullime të tjera, ku në fakt qytetarët kanë bërë me dije se kanë probleme të tyre, qoftë edhe të shëndetit, dhe kanë kërkuar të lëvizin e të kalojnë në anën tjetër. Pra ndryshe nga situata në kryeqytet, ku duket se policia ka marrë masa për devijimin në segmente të tjera të qarkullimit, kjo ka qenë e pamundur në akset kryesore të cilat lidhin qytetet e mëdha të vendit me kryeqytetin. Do të shkojmë në këto momente në një lidhje me Mikel Marsin, gazetarin e Top Channel që mbulon qarkun e Vlorës. Mikel, përshëndetje. Të përshëndes, Dafina. Ku je pozicionuar dhe çfarë po ndodh aty? Në fakt, unë jam pozicionuar në nën kalimin e Levanit, ku ka më shumë se 30 minuta që është bllokuar ky nën kalim nga protestuesit të cilët kanë nisur protestën në rreth orës 15:05 minuta të ditës sotme. Në fakt, janë gati 300 protestues të cilët kanë bllokuar të dy anët kryesore të nën kalimit të Levanit, duke mos lejuar ardhjën e automjeteve të cilat vijnë nga zona e Tepelenës Gjirokastrës edhe pjesa tjetër e cila del nga Levani për të shkuar drejt Fierit dhe pas drejt Tiranës. Ndërkohë që në autostradën e cila lidh Vlorën dhe Fierin dhe qytete të tjera të vendit, kalimi është i rregullt, pra nuk është bllokuar autostrada e cila lidh Vlorën me Fierin. Kjo është situata deri në këtë moment, ka qenë një situatë mjaft e qetë, Dafina. Protestuesit kanë bllokuar të dyja këto nën kalime dhe janë duke qëndruar. Në fakt është një vend i cili është tetërsir, nuk shikohet asnjë gjë, madje nuk ka asnjë ndriçues ose neon të rrugës dhe këtu nuk duket asgjë, ndërkohë që protestuesit janë duke qëndruar ulur në ambientet e trotuarit dhe rreth e përqarë këty dyre nën kalimeve. Pritet, nuk dihet çfarë do ndodh më vonë, po kjo situata deri tani është mjaft e qetë, ndërkohë që forca të shumta të policisë Dafina janë ndodhen në gati 50 metra nga zona ku jemi aktualisht, pasi mendua se mund të ishte një protest e ashpër nga banorët të cilët do të vinin nga tre qarqe të jugut: Vlora, Saranda, Tepelena, Gjirokastra, pra tre qarqe të cilët do të bllokonin këtë aks rrugor nye, e cila ishte shumë, është një aks rrugor shumë i kalueshëm, pra shumë i për banorët të cilët është një nye e rëndësishme. Mikel, po, Mikel, do të lidhemi pas pak sërish së bashku, ka një situatë të tensionuar në Rogozhin, do duhet të shkoj në një lidhje me gazetarin e Top Channel, Kristi Gongo, duke sa aty ka pasur edhe një përplasje madje edhe një përpjekje për të sulmuar grupin e xhirimit. Kristi, përshëndetje. Përshëndetje, Dafina. Çfarë po ndodh? Në fakt, tashmë situata është qetësuar, tashmë janë bërë 45 minuta që është bllokuar edhe aksi rrugor që të çon drejt Fierit, dhe ndërkohë këtu në rreth rrotullimin e Rogozhinës ka pasur disa përpjekje të shoferëve, të cilët kanë kërkuar me ngulm që të largohen dhe t'u lirohet rruga për shkak se kanë pasur problematika dhe nevojë që të shkojnë në spital apo kanë pasur raste vdekje, dhe për këtë arsye do duhej që t'ju hapi rruga me patjetër. Janë ndeshur nga ana tjetër me këmbgulljen e të gjithë protestuesve, të cilët në fakt kanë mundur të lirojnë rrugën vetëm me ndërhyrjen e kryetarit të bashkisë së Kavajës, i cili ka ardhur pikërisht në këtë zonë dhe ka ndihmuar dy zotërinë të cilët kanë kërkuar lirimin e rrugës në mënyrë të menjëhershme për problematikat e tyre në lidhje me gjendjet shëndetësore të afërmve apo me raste vdekjes siç përmenda pak më herët. Në fakt, momentalisht situata paraqitet e qetë dhe mund të themi që kemi një bllokim të pjesëshëm të kësaj rrugice këtu në rreth rrotullimin e Rogozhinës, për shkak sepse rruga që kryesore që është nga autostrada është bllokuar nga protestuesit, por dytësoria që të mundson vajtjen drejt Rogozhinës, pra nga Tirana drejt Rogozhinës, është lënë e hapur dhe kjo është parë si një mund
rëndësi kalimi nga ana e shoferve, të cilët po e shfrytëzojnë dhe mund themi që nuk kemi rradh të gjata kilometrike të pritjes së shoferve. Por edhe gjatë kohës që ne po vinim Dafina drejt këtij aksi rrugor në rreth rrotullimin e Rogozhinës, pam që kishte një ndërgjegjësim të gjithë shqiptarëve, mund themi, pasi rrugët ishin thuajse të boshatisura dhe qarkullimi ishte i pakët në akset rrugore që ne përshkuam. Megjithatë pati në fakt një incident që duhet thënë që është i papranueshëm, sepse përveç faktit që njerëzit këtu të Partisë Demokratike janë protestues dhe kërkojnë të drejtat e tyre dhe shqetësimet, në fakt sulmuan median Top Channel duke hedhur ujë dhe duke thënë fjalë fyese. Megjithatë puna do të vazhdojë të bëhet. Ne jemi këtu që tregojnë që ne po mbulojmë këtë ngjarje, këtë zhvillim nga ana e tyre dhe thjesht po raportojmë. Megjithatë, zgjedhjet janë të tyre, sjelljet janë nga ana e tyre dhe ne nuk mund të mësojmë njerëzit se si të sillen, por mund të tregojmë se si mund t'ju përgjigjemi këtyre sjelljeve. Kështu që kjo është edhe përgjigja ime nga ana e gjithë reagimit të padrejtë nga ana e protestuesve. Mirë, Kristi, të falenderoj për gjithë informacionin e përcjell. Pa diskutim janë të papranueshme sulme të tilla ndaj grupeve të xhirimit të shpërndara në gjithë vendin për të përcjell hap pas hapi protestën e thirrur nga Partia Demokratike, një protest në formën e mosbindjes civile me bllokim të akseve rrugore në kryeqytet, por edhe në nyja të lidhse kryesore të rrethëve të tjera me kryeqytetin. Siç përcollëm, ka nisur në fakt edhe djegja e gomave. Përveç bllokimit të rrugëve, këtë radhë kanë zgjedhur deputetët të Demokrat të jenë ata me makinat e tyre, në shumë raste edhe të shtrenjta, të bllokojnë rrugët për të shfaqur në një farë mënyre protestuesit që po i bashkohen kësaj proteste, që të mos ketë një procedim penal për ta për bllokim të akseve rrugore, sipas parashikimeve të nenit 293 të Kodit Penal. Policia është kujdesur gjatë njoftimit, përveç dhënjes së lejes, t'i kujtojë organizatorëve se bllokimi i akseve rrugore përbën vepër penale. Ndërsa në kryeqytet kanë zgjedhur akse të tjera alternative, segmente të tjera për të zhbllokuar trafikun apo për të mos penguar qarkullimin në rrethe të tjera, në qytete të tjera, veçanërisht në rreth rrotullimet që kanë zgjedhur deputetët e Partisë Demokratike për të mbledhur, ka qenë thuajse e pamundur në pjesën më të madhe të tyre që të ketë segmente alternative. E rrjedhimisht kjo ka sjell në bllokim të rrugëve dhe përplasje mes qytetarëve, të cilët duan të shkojnë në destinacionet e tyre dhe protestuesve të pozicionuar në këto segmente. Ne kemi qenë qëmë në momentet e para në transmetim të drejt për drejt, do të vijojmë ta përcjellim atë hap pas hapi edhe me deklaratat e deputetëve apo përfaqësuesve që vinë vetëm nga Partia Demokratike por edhe Partia e Lirisë. Shkojmë sërish në lidhje me kolegen Alketa Shaba, është pozicionuar, po e shohim bashkë me deputetin e Partisë Demokratike Mziu. Alketa, linja për ty. Po Dafina, të përshëndes, në fakt kam pranë vetes deputetin demokrat Xhelal Mziu, të cilën në fakt do t'i bëjmë disa pyetje. Zoti Mziu, fillimisht keni thirrur një protestë në sotme. Duam të dim se cili është plani i kësaj proteste. Ndryshe nga ajo çka kemi parë disa ditë më parë, rreth 20 ditë më parë ka qenë protesta e radhës së kaluar, ka qenë një protestë, po themi me incidente dhe tensione. Ndryshe nga kjo sotme që në fakt është shumë e qetë. Keni ju një plan për këtë protestë apo do të vijojë kështu siç është? Ishte planifikuar për bllokimin e këtij aksi kryesor rruge në Tiranë, por edhe në 5 pika tjera të Shqipërisë. Normalisht ishte për të bllokuar qarkullimin rrugor dhe qëllimi kryesor është jo që të t'ju bëjmë zbor në një farë mënyrë, po themi drejtuesve të mjeteve, po për sensibilizuar qeverinë, për sensibilizuar opinionin, po themi vendas, po pse jo dhe faktorin ndërkombëtar. Por kuptohet strukturat e policisë kanë mundësuar, po themi, devijimin e trafikut dhe në fakt pavarësisht se këtu ka një qetësi dhe nuk ka lëvizje trafiku, po thuajse gjithë Tirana është në një blackout për shkak të kalimit të tyre në rrugica dhe besoj që qëllimin për cilin ishte organizuar kjo protest ja ka arritur, sepse jo vetëm që ka një pjesëmarrje masive, por ajo çfarë është më kryesore është edhe një herë që ja ka arritur qëllimin e saj në aspektin e sensibilizimit dhe absolutisht që do të vazhdojmë që të qëndrojmë siç e kishim lënë më përpara deri në orën 20 dhe kjo është një ndër instrumentat që ne do përdorim
pas asaj të 7 tetorit, por me pa tjetër nuk është e fundi që ne do bëjmë, por me pa tjetër do të ketë, po themi, dhe veprimet tjera që do të kryen, të cilët do të ngelen në ditën vazhdim se kush do të jenë. Por e rëndësishme është dhe njëherë që qytetarët e shohin veten edhe në këtë lloj reagimesh, sepse janë më të varfër se sa më përpara, janë një situatë shumë më kritike, po themi, edhe të varfërisë, por ajo që është më kryesore është që më shumë se sa 1 milion banorë kanë hikur jashtë Shqipërisë dhe e ka zvogëluar Shqipërinë, kanë hikur të rit, sot ka një situatë ku nuk gjen, po themi, edhe personat punësuar të ri për punësuar në Shqipëri, ka ikur truri i Shqipërisë, ka ikur ajka e Shqipërisë dhe sensibilizimi kryesor ka të bëjë njëherë me zgjedhjet. Ju e dini që në pranverën e këtij viti që vjen do zhvillohen zgjedhjet qendrore dhe ndallim nga herët e tjera, majoranca ose shteti monopartiak nuk mjaftohet, po themi, vetëm me tjetërsimin e votës, apo me intimidimin e votuesve, apo me shantazhin që i bënda më përpara, po themi, eksponentët kryesorë të PD-s, por ka filluar, po themi, ka muaj, ka filluar, po themi, hakmarrjen ndaj drejtuesve të opozitës, duke filluar nga zoti Berisha, apo nga zoti Saljani, apo nga Beleri, apo nga zoti Meta, apo të tjerë persona të cilët ftohen, pra që do të thotë që majoranca tenton për të shkuar në zgjedhje pa opozitën dhe për të përdorur, po themi, elemente presionin ndaj qytetarëve, ju e patë shantazhin që bëhet sot që do të shkoni për ndike penale, që do të përdorim gazin lartësies e të tjerë instrumenta, shtrëngues dhe presionin ndaj qytetarëve. Dhe qëllimi kryesor njëherë është që ne të garantojmë votën e lirë të qytetarëve. Dhe kjo bëhet vetëm duke patur një qeveri teknike që e krijon shtratin e nevojshëm të pasjes së zgjedhjeve të lira, të qeta dhe të patjetërsueshme dhe pastaj dhe opozita do të kthehet vërtet në një normalitet. Zotim Zio, me që ju e përmendët, radhën e parë mbajtët protestë për shkak të dënimit të zotit Saljani, dhe këtë herë u thirr protesta pas arrestimit të zotit Ilir Meta. Si e komentoni këtë të fundit, duke qenë se zoti Meta, por edhe zonja Kuremadhje, kanë stresuar si një arrestim, po themi, politik? Nëse do t'i referohemi, zotit Meta ishte vërtet shumë e dhimshme, ashtë me tërë ku këtë bësh, po themi, me një ish president, ish kryetar parlamenti, ish kryeminist, mënyra arrestimit ishte vërtet e pa precedent, nuk ka ndodhur as i vend. Nuk merrem me pjesën tjetër, nuk ju bë të dyja, po themi, lidhjet, nuk është se po bëjmë protest. Unë e thash pak më parë se kush është qëllimi kryesor i protestës sonë, pra në thelb, po themi, unë ngelëm shpes plot që viktime e kësaj du tjetë vetëm për shkak të fushatës elektorale dhe zoti Meta dhe zoti Saljani dhe zoti Berisha, por gjithë kjo protest nuk po bëhet, po themi, për individ të caktuar, bëhet njëherë vetëm për një arsye, që vota e qytetarëve shkoj ku ato kanë dëshirë dhe ku ato ndjenjë dhe që të mos përdoren instrumenta antiligjorë që ka përdorur opozita në mënyrë të vazhdueshme dhe të mos përdorë sistemi i drejtësisë, po themi, në luftë ndaj eksponentëve kryesor të PD-së dhe të opozitës, sepse do të ishte vërtet e papranueshme, skandaloze, përshkuar në një garë të pa barabartë dhe me një shtet i cili i gjithë është vendosur në funksion të një partie. Ju besoj që e patë kryeministri Shqipërisë, po themi, shkon dhe organizon duke filluar nga diplomat apo kryetar bashkish apo deputetësh në mes të New Yorkut me ditë tëra, po themi, me shpenzime të cilët përballohen nga buxheti i shtetit, madje duke kryer edhe veprime luksi, duke parë dhe hapjen e NBA-t apo duke shkuar duke marrë pjesë në stadium. Edhe gjitha këto rëndojnë në gjepin e qytetarëve, pra edhe kjo është një tjetër instrument që kryeministri dhe kryetari i Partisë Socialiste përdor, po themi, resurset shtetërore para të qytetarëve në funksion të subjektit të politik rilindjes. Zotim Zio, a do të ketë një zhvendosje të kësaj proteste dhe me që ju e përmendët që thatë nuk është e fundit kjo e sotmja? A keni planifikuar një datë tjetër, po themi, një protestë tjetër se kur do të zhvillohet?
Unë nuk mund të them se kur është data e radhës, po me pa tjetër, ne jemi të angazhuar, ma dje për ti intensifikuar akoma më tej veprimet, po themi përsa përket protestës, por absolutisht edhe në rrafshin diplomatik po vazhdojnë komunikimet përveç Strasburgut, ju e pa që dhe ditë nësot në ishte një pravasi e eurodeputetve në Shqipëri, ma dje do të ketë dhe të tjera, vazhdojnë dhe takimet, po themi, bilaterale në komunikime me to, dhe normalisht do të punohet në gjitha drejtimet, edhe në drejtim të protestave, që do t'jenë pa tjetër në vazhdimësi, por edhe në drejtim të faktorit ndërkombëtar, por me pa tjetër edhe në komunikime shqetarë në bazë, sepse ne duhet dhe edhe po e bëjmë, që në zgjedhjet e ardhshme të kemi vërtet një, jo vetëm një strukturë, por të kemi shumicën e qytetarëve që të votojnë pro platformës PD-s dhe që të votojnë kundër kësaj diktature apo kundër kësaj skamje në këto 12 vite. Si, unë ju falenderoj shumë për kontue. Faleminderit. Alketa, faleminderit për këtë lidhje dhe bisedë me Zotin Mziu, edhe mbi atë çka pritet të ndodhë me Partinë Demokratike. Do t'jemi sërish në lidhje të tjera së bashku, pas pak më duhet të shkoj në një lidhje me gazetaren e Top Channel Vali Qyrfyçi, që mbulon Durrësin, është e pozicionuar pikërisht në rreth rrotullimin e Shkozetit aty, siç e ndjekim edhe në pamje, përveç bllokimit të rrugës, ka pasur edhe djegje të gomave, por për më shumë do t'jemi në komunikim me gazetaren Qyrfyçi. Vali, përshëndetje. Përshëndetje Dafina, ashtu si që thate dhe ju, edhe në Durrës vijon protesta e opozitës, mosbindja civile, është një protest e qetë në fakt deri në këto momente, ndërkohë që vetëm pak minuta më parë ju vu zjarri disa gomave dhe u hodhën kapsolla, por për te i kësaj që shka po zhvillohet qetësisht, thirrje ka pasur reagim më saktë të protestuesve, ka pasur në momentin kur policia bëri thirrje që të lirohet autostrada Tiranë-Durrës në të dyja anët e saj, por më pas automjetet dhe disa kamion që u bllokuan në lëvizjen e tyre normale në këtë nyje kaq të rëndësishme të transportit që lidh Tiranën me Durrësin, pikërisht këtu në mbikalimin e Shkozetit, protestuesit u acaruan dhe filluan të kundërvihen në policisë verbalisht, por më pas kjo zgjati shumë pak dhe gjithçka po vijon qetësisht këtu në Durrës, ku autostrada pikërisht në mbikalimin e Shkozetit vazhdon të jetë e bllokuar, ndërkohë që nuk ka automjete në pritje, pasi ato janë zhvendosur, kanë ecur indjetro, derisa kanë dalë për të shfrytzuar rrugët alternative që ofron qyteti i Durrësit dhe rrethinat e tij. Është përdorur kryesisht mbikalimi i Shkozetit, rruga e vjetër që të çon në Shijak dhe ajo që lidh Durrësin me Tiranën. Aktualisht mbikalimi vazhdon të jetë i bllokuar, ashtu si edhe autostrada në të dy krahët e saj. Mirë, Vali, faleminderit për informacionin e përcjell. Sigurisht do të jemi në të tjera lidhje për të përcjell edhe për teleshikuesit tan hap pas hapi gjithçka ndodh me protestën që nga momentet e para në orën 17 kur ishte thirrur, janë marrë 3 orë leje, megjithatë para pak çastësh, siç e bëri me dije kolegja Qyrfyçi, por edhe në segmente të tjera të bllokuara, policia u ka kërkuar protestuesve të zhbllokojnë akset rrugore, duke u kujtuar atyre se kjo përbën vepër penale në kuadër të nenit 293 të veprës penale të kodit penal, pengimi qarkullimit të mjeteve të transportit, vënja e pengesave dhe ndalimi me çdo mjet e mënyrë i qarkullimit të mjeteve të transportit automobilistik, hekuruzor, ujor dhe ajror, dënohet me gjob ose me burgim deri në 3 vite burg. Por si që nga kolegët na u përcoll, kanë zgjedhur deputetët e Partisë Demokratike të vendosin makinat e tyre për të bllokuar këto akse rrugore me qëllim që të shfaqsojnë apo të mos rrezikojnë protestuesit të përballen me këtë akuzë për bllokimin e akseve rrugore. Shkojmë në këto momente në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren e Top Channel Brigilda Deda, mbulon zonën e Lezhës, megjithatë besoj do të jetë pozicionuar në një nga akset apo rreth rrotullimet që lidh edhe këtë rajon me kryeqytetin. Brigilda, përshëndetje. Të përshëndes Dafina, unë jam pozicionuar pikërisht në
zonën ku lidh Lezhën me Tiranën dhe aktualisht po flasim, protestuesit janë duke djegur disa goma të paktën në hyrje dhe në dalje të autostradës, ashtu si quhet kjo zonë. Një pjesë e protestuesve, pra ajo e Lezhës dhe e Shkodrës, janë të vendosur në aksin rrugor Lezhë-Tiranë, ndërsa protestuesit nga Kurbini dhe Kuksi apo Tropoja janë të vendosur në aksin rrugor Tiranë-Lezhë, pikërisht në vendin e quajtur si mbi kalimi i Patokut, ku janë duke u përfaqësuar nga deputetja e Partisë Demokratike Kurbinit dhe Flamur Hoxha i Kuksit. Ndërsa në anën që ne jemi të pozicionuar është i vendosur Luciano Boçi e po ashtu edhe deputetja e Partisë Demokratike Lindita Metaliaj. Aktualisht situatë praktikisht duket e qetë dhe që prej fillimit kur në fakt protesta ka filluar, ka qenë tejet e qetë, nuk ka patur konfrontime fizike mes policisë apo protestuesve. Mund të themi në fakt që ky është akti i parë i protestës që protestuesit kanë bërë në këtë zonë duke djegur gomat këtu ku ne jemi pozicionuar. Në fakt edhe në deklarata që kanë dhënë Elda Hoti apo edhe Flamur Hoxha kanë lënë për të kuptuar se mund të ketë sërish një mosbindje civile nga ana e qytetarëve, duke theksuar se nuk do të ndalet vetëm këtu, por do të vijojë edhe më teje, po ashtu kanë lënë të kuptohet në intervistat e tyre se protesta mund të vijojë edhe pas orës 8. Në fakt edhe pse ishte thënë që protesta do të jetë deri në orën 8, pra bllokimi i rrugëve do të jetë deri në orën 8, por në deklaratë ratat e tyre ka lënë të kuptohet që do të jetë edhe pas orës 8. Unë do mundohem ti marr një fjalë edhe deputetes së Partisë Demokratike zonjës Lindita Metaliaj, e cila përfaqëson qarkun e Lezhës, siç e theksova Luciano Boçi dhe Lindita Metaliaj janë të vendosur në këtë aks rrugor, e ndërkaq që në anën tjetër është Elda Hoti dhe Flamur Hoxha. Ju jeni që prej orës 6, prej orës 5 tashmë, po kur filloi protesta, si do të vijojë? Në anën tjetër Elda Hoti dhe Flamur Hoxha lanë të kuptohet që mund të vazhdoj edhe pas orës 8, ndërkaq kjo mund themi që është akti parë i protestuesve, djegja gomave, të paktën deri më tani situata ka qenë e qetë. Ne jemi në kushtet e mosbindjes civile dhe për sa kohë që jemi në kushtet e mosbindjes civile, tashmë të deklaruara nga grupi parlamentar, nga gjithë opozita bashkuar e Partisë Demokratike, ne do ta vijojmë mosbindjen civile, sepse nuk e pranojmë këtë qeveri, nuk e pranojmë këtë qeveri, se nuk mund të jemi në urdhrat dhe në përkëmbjen që Edi Rama apo ju bën shqiptarve, si që shini qarku i Lezhës ka një përfaqësim dinjitos sot në këtë protest, pa dyshim që është bërë dhe një oftimi i policisë që do zgjas për afro 3 orë, por këtë do të vendosin qytetarët, do jenë ata që do t'i prim protestës, ni jemi këtu bashkë me ta në vit të parë, ku pa dyshim kemi kërkuar dhe kërkojmë vazhdimisht mbështetjen e tyre. Si që dimi gjithë tashmë, protesta vijon prej disa muaj tashmë, sepse është Edi Rama e që ka tentuar dhe po tenton asgjësimin dhe goditjen e fort të opozitës në përmjet liderve të opozitës, për nga ana tjetër në përmjet shpopullimit të shqiptarve ka bërë që shqiptarët të reagojnë fuqishëm. Sepse nuk mund presin që të në përkëmbën në shtëpinë e tyre, nuk mund presin që fëmijët të largohen çdo ditë, nuk mund presin që të mos kenë t'ju vënë 3 vakte të ngrohta fëmijëve në ditë, nuk mund presin që të mos kenë fuqi pensionistët të pinë një kafe, sepse ju ka vënë laku në fytë. Nuk mund presin që kur trokasin në dyert e spitalit mos gjejnë ilaçe dhe shërbimin shëndetësor dinjitos. Pra, në këtë situatë të rëndë, ekonomike, politike, sociale ku ndodhet vendi, nuk ka formë tjetër që ndrejse përveç se reagim përballje, sepse Edi Rama na ka shpallur luftë. Ndaj luftë do të ketë, ne nuk do të bëjmë asnjë hap pas pa arritur kërkesat tona, që është qeveria teknike për të garantuar shqiptarëve zgjedhjet lira të ndershme, por pa Ramën kryeministër. Pra, Dafina, kjo ishte edhe deklarata e zonjës Metaliaj, e cila është edhe deputete e Partisë Demokratike për qarkun e Lezhës. Nuk e di nëse keni ndonjë pyetje për zonjën Metaliaj. Është mjaftueshëm, të falenderoj shumë për gjithë informacionin e përcjellë Brigjilda. Jemi në lidhje në fakt me kolegët në të gjitha akset rrugore që deputetët e Partisë Demokratike për edhe drejtues së degëve kanë zgjedhur dhe kanë përcaktuar sot për të bllokuar në shenjë të mosbindjes civile. E një nga pyetjet që kemi adresuar më shumë ka qenë se cila do të jetë protesta e radhës, nëse do të vijojë në këtë formë, duket se ende kryesia e Partisë Demokratike nuk e ka përcaktuar një datë për protestën e radhës apo për mënyrën se si do të vijojë teksta tashmë. Sipas të gjitha komunikimeve duket se nuk do të ketë një tërheqje sa i përket mosbindjes civile. Faleminderit Brigjilda, mund të jemi sërish në lidhje të mëpasshme.
Pra ishim me Brigjita Dedën pikërisht në rreth rrotullimin e Milotit, një tjetër segment i zgjedhur për të bllokuar gjatë ditës së sotme në kuadër të protestës së thirrur nga Partia Demokratike. Kjo e fundit bën me dije se ka nisur e nuk do ta ndal mosbindje në civile, duke e vënë fokusin kryesisht pjesa më e madhe e deputetëve, të cilët ne kemi përcjell në këto 70 minuta në lidhje të drejtpërdrejta tek emigracioni apo shpopullimi, siç ata zgjedhin ta quajnë, çfarë ka ndodhur në 10 vitet e fundit. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do t'jemi pas pak.